Besimin saktimin dhe parasaktimin Allahut Azza wa Jalla
besimtarin momentet kur goditet me një sprov, momentet kur goditet me një breng kësaj dënjaje të përditshme i të kalan më së miri. Këto e argumentojmë të dëruar vëzër me haditin që transmetojnë imam të Tirmidhiu nga Muhamedi a.s. i cili ka thënë kur të shikja kur besimtarin përgaditet shpirtrisht në besimin e tinaj se çdo gjë që vjen vjen prej Allahut azza wa jalla, madje kret njerëz kur të luaj mundum diçka me podcast s'ka mundsi. Thot pejgamberi alayhis salam, dinë se të tër njerëz mos bashku mund të bu për më mundu me të bëni të keqe nuk ka mundsi me të bëj vetëm atë që Allahu azza wa jalla ka vokadër. Dhe sikur kret njerëz më busë bashku me të mundu të ju diqka me të bo ndër një të mirë, s'ka mërësi me bo një gjëtë mirë, me preashtë me atër që Allah mu asë zogjet ka caktu të mirë për ty. E dyta të ndërruar vërësën në kuadrën e besimit është dita e dhënjës të logarisë. Pra besimtari, kur kupton se krej këto sfida, krej këto sprova, këto bela, të bërna ditore, jëmë në atë në të kohërën se besimtari i te kalen shumë alet për arsy se ka me dhërë logari për Allah të asë zogje. Andaj, nëse njeri u më dje e humë dëmi të dashur, kuptan se kjo humë bje dashuris është kalimtare, është shkurt se Allah të asë zogje dhe të kompenzoj me atë s'ka të shimë botën e përjeshme. Ku njeriu e humbë një sentë shumë e venë këtë dënja, ju mbështetet Allahu të azotet dhe e logarit në besimin dhe në mendin e tina e se e ka një dit për dhënë logari dhe e logaria është se besitari dhe shpërblehe për Allahu të azotet dhe dhe tjetoj një jetën e përjeshme, besimtari shumë e letë e përbalon sfidën dhe sproven. Për këtë transmetën, imam Tirmidhiu prapë nga hadithi pejgamberit alayhisalatu wassalam duke kuptuar se llogaria dhe punë që bën besimtari janë shumë me vlerë, shumë rëndësi në botën tjetër, për arsye se kjo dynja është shumë kalimtare, shumë e shkurtë dhe s'vlen asgjë. Për këtë argumentojmë me hadithin në të cilin ka thënë Muhamedi alayhisalatu wassalam, sikur kjo dynja me pas vlerë tek i madhi Zot xhellahu xhelaluhu. Madje vetëm sa një kra i mushkonjës. Tek Allah, më asë më gjelë, nuk ishte pas mundësi asë një mëhus e Allahot me pi, madje asë një pi ujë. Kështu po thënë Muhamedi alayhisalatu wassalam. Pra, ti vetë të ndëruar vëzër dhe ju të gjithë bashku, kuptonë se qëfar rëndësia dhe qëfar vlerë pas ka dënjaja për Allah, më asë më gjelë. Madje! Vetëm nëse vlera e kësaj dënjaje të ka Allahu, vetëm sa një krah i mëshkonjes me qenë, asë një mëhu si Allahu të asë zëvëgjel, s'ka pas mundësi me marë oksigen, dhe s'ka pas mundësi mëshy me të mirat Allahu të asë zëvëgjel, madje asë një vikri. Dhe e treta në në kodrën e parës besimit është botkutimi besimtarit në sprovë. Gjithësësi se të nërrua vëzët, besimtari kur përbalët, kur bjen në desh me një bela, me një sprov, të kësaj natyre në të cilin jemi duke jetu në këtë dënja, një farë njëre nuk e rëshpo në vetën, por për kundra se, besimtari kjo rritet besime dhe imani, besimtari kjo kështuat besimi, kur sprovohet për diçka për arsye se kuptan, se Allahu Azza wa Jalla e ka sprovu me atë të cilin e dënë për arsye që sahabët e pejgamberit alayhisalatu wassalam shumë shpeshen angut e Muhamedi alayhisalatu wassalam se ka kalun një jo, ka kalun një mu që Allahu azza wa jalla ka sprovu me diçka e që do të thotë se Allahu azza wa jalla po kemi frikë se nuk po na dënë për arsye se nuk na ka sprovu e Muhamedi alayhisalatu wassalam të ndërruar vëllezër thotë nëse Allahu i madhruar ju gëdet me një sprovë, dinë se është shenjë e dashurisë të Allahu të azotem da juve.
Por sa hadithi tjetër në lidhje me këtë, ka thënë Muhamedi alayhisalatu wasalam, njerëzit më të sprovuar të kësaj dhunjaje kanë qenë të dërguarit. Kanë qenë pejgamberët. Pas tyre, thënë pejgamberi alayhisalatu wasalam, janë njerëzit e mirë dhe pas saj, ka thënë pejgamberi alayhisalatu wasalam, vinë shkall, njerëzit të sprovuar në bazë besimit dhe në bazë dashurisë që Allahu Azza wa Jalla i ka robët dhe besimtarët. E dyta të ndërruar vëzër, shikimin atyre që janë të sprovuar edhe më shumë se ti. Mënyra dytë, e besimtarët që i te kalon sfidat e kësaj dynjaje dhe një fanë dyde e te kalon provimin para Allahu Azza wa Jalla edhe në këtë botë, është kur besimtari ndalet edhe për vetë vetën, po edhe vlau, i ja përkujton atë që ndoshta është dikush që është sprovuar edhe më shumë se ti. Këtë të ndërrua vëzër e përdorin këtë mënyrë edhe psikologët. Këtë mënyrë e përdorin edhe psikologët. E këtë psikologi të ndërrua vëzër e ka përdorur edhe Muhamedi alayhisalatu wasalam më shumë se 1400 vite. Po argumentoj vetëm me një thënie, me një ngjarje të vërtetë në të cilën transmeton Imam Buhari nga pejgamberi alayhisalatu wasalam. Një sahabi i quajtur El-Habbab po i shef vujtjet e sahabëve të pejgamberit alayhisalatu wasalam në Mekë. Ende po më shpërngun Muhamedi alayhisalatu wasalam për në Medinë. Dhe nga vujtje që po e shenë kësa abi, këshok i pejgamberit alayhisalatu wasalam, shokët të tjerë, po shkon të Muhamedi alayhisalatu wasalam. Po e shenë Muhamedi alayhisalatu wasalam në njën e qabës, në qabë duke qëndru. Dhe po i thëtë Muhamedi alayhisalatu wasalam, ja Rasulullah, thët, a nuk po isheti shokët e mi dhe shokët e tu se si vuajnë nga moshrikët? Pse nuk po lutë Allahu në madrishum që të nëndihmoj neve? Muhamedi alayhisalatu wasalam ju këthy dhe i tha këti sahabiju të ndërruat. I tha të ndërruat vëzër, tha para jush ka pasur grupën njerëzësh, ka pasur umetët tjera të cilët e kanë besu Allahu në Azza wa Jalla, janë sprovu me sprova të ndryshme. Në mesin atyre të ndërruar vëzër, po ja përmend Muhamedi alayhisalatu wasalam t'i shoku duke thënë se ka pas të atil që është marë lëpata, është grobu një grobë, është marë njerëzit të cilët kanë besu në Allahu në Azza wa Jalla, janë hedhë në të, janë marë shpatat, dhe me shpatat e tyre i është ndarë mishin nga eshrat e tyre dhe madje kjo gjë dhe kjo sprov nuk i ka lënë dhe nuk e ndarëbuar nga feja Allahot Azza wa Jalla. Që të në të ndërrua dhe sëse kërë aditi Muhammedit a.s. po ja bën me dije edhe këti sahabiju dhe po ja bën me dije edhe neve në të cilin në këtë kohë që i këtë këtu se edhe ato sprovat matë mdoja që kanë qenë dhe ato fortunat më të mdoja, më të rëta që kanë qenë gjerata më herët, nuk i ka lëkundur besimtarët nga besimi tyre me ato sprova që i patën. Pra me një fjalli tha Muhamedi alayhisalatu wasalam këti sahabiju se edhe kjo sprova që ju e keni me një së shemë dhe së kërnek e përdojë psikologinë Muhamedi alayhisalatu wasalam duke thonë se ka posë njës para jush që kam pas prova më të dhoja, por besimi i tyre palohatshëm nuk i ka lëkundur nga imani dhe nga feja të cilën rrisin Allahun në Azza wa Jalla. Dhe trajtimi i arrogancës së të tjerë. Të ndërrua vëzër, nuk ka dyshim se njerëzit mund të shqetësojnë me lloj-lloj fashëtimeve. Edhe mund të përdorën ndaj teje fjalët më i ngotur, fjalët më i shumëtuar dhe fjalët më i pesë.
Por ta dish të ndëruar vëllezër, se njëra prej mënyrave me të sa që ti mbajtë me këtë fjallarë të cilin ndoshta të ofendon dikush, ti e i cilin do të fitosh edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Pse? Për arsye se të ndëruar vëllezër, transmeton Imam Muslimi për na bërë edhe më të qartë se nëse dikush të shohë dhe të ofendon, ti thuaj, unë jam vetëm musliman dhe gjuha ime nuk përkon me realitetin gjuhës tënde, andaj unë jam i bindur që do të fitoj edhe në këtë botë të mira nga Allahu Azza wa Jall, por gjithsesi se shpërbim do të kemë edhe në botën tjetër. Transmeton Imam Muslimi në hadith dhe vërtet Muhammed alayhisalatu wasalam i cili ka thënë, Muhammed alayhisalatu wasalam i pyeti shokët e tij se a dini ju se kush është falimentues? A dini ju se kush është humbësi në peshorën e Allahut Azza wa Jall? Kush është humbësi në ditën e dhënjes së llogarisë? Kush është humbësi në ditën kur kemë dalë para Allahut Azza wa Jall? Sahabët, shokët e Muhammed alayhisalatu wasalam thanë, ja Rasulullah, humbësi është ai i cili s'ko pare edhe s'ko matë. Kështu përgjigjen shokët e Muhammed a.s. Muhammed a.s. mi tha, tha vëllahi tha, humësi në ditën e kiametit, në ditën e dhënës së llogaris, është ajë njëri, është ajë besimtar, i cili falë namaz, agjëron Ramazan, jepë zeqatë, edhe bën punë dhe veprat mira, por nuk i den njerëzit arahat me thashët të ne. I ngatron njerëzit nga tresa. I bën punë këshia që nuk i takon një besimtarë në muslimonit. Mbyt njeri unë. I bjen t'i punë aje kështu më rrallë, për e gjej Muhammed a.s. i tili njeri është humbës dhe falimentuës edhe në këtë botë, por gjithsesi humbja definitive dhe përfundare është në botën tjetër. Nuk ka dyshim të ndërua vëllezër se Allahu Azza wa Jall të tillë njerëzve i ka këshilluar ata të cilët dëmtohen duke i thonë në Kur'anin Kerim kul mutu bighayrikum, thuaj ju veç vdisni me atë mllafosje dhe me atë fjalor nëse ju ofendon dhe ju shohë dikush. Pra Allahu Azza wa Jall na këshillon neve si besimtar që ndoshta dikush me fjalor mundohet që të qetë prej takti, mundohet që të bëtë sprova dhe finë në ndryshme, të vetëm bështetin Allahun Azza wa Jall duke i thonë se unë jam musliman dhe me këtë mlefin të në ti gjithë për vetë tjetër, pra si se tek unë nuk zëven, dhe se unë jam besimtar në Allahun Azza wa Jall, unë punoj për Allahun Azza wa Jall, unë e lëvaris ditën e lëvaris, kur kemi dalë për Allahun Azza wa Jall, unë e lëvaris ditën dhe urën e siratit, dhe këshu me radhë, dhe unë jam musliman dhe besimtar, dhe jam ashtu si që më kam su Allahun në Kur'an, dhe ashtu si që më kam su profeti Muhammed, a.s. si mësuës i njerëzimit dhe i mbarë muslimanve. Të nërrua, lasër, për fund, nuk atë shim se kjo jetë dhe kjo dynja, ashtu si që kene kuptu me ligjratat të tëra, ashtu si që kene ledhu, ashtu si që kene ndëgju nga hajëllarë të ndëruar, nuk atë shim se është sprov, është bele. Dhe këtë sprov, më i miri besimtar, më i lumti besimtar, është ai cili gjithmonë brengat, sfidat të lashtit e kësaj dynjaje, mundohet që dhënë një kapak me anë të një shkolle të gjuaj të sabër. Me anë të sabër të ndëruar vëzër, ashtu si që Allahun në shumë versete, në shumë ajete për anon i drejtohen besimtarve, duke thonë se Allahu është me durimtare, Allahu është me sabërlik, e kështu më radhë, nëse besimtari është i pajisur me këtë vetije dhe këtë cilësie dhe këtë armë të fortë, gjithsesi se sprovat e kësaj dynjaje do t'i kalojë shumë më lehtë, ashtu siç është më së miri ti të kalojë një besimtar i sinqert dhe i devotshëm. Për arsye se ka thënë Allahu në Kur'anin Kerim, surën Az-Zumer, ajeti 10,
innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Sen me të vërtet, ata të cilët janë pajisur me këtë armë, me këtë veti dhe me këtë cilësi, me sabër, në ka dëshim se Allah Muazza wa Jall e ka depozë e shpërblimeve të panur dhe pakufi, e Allah Muazza wa Jall është shpërblisi më i madhë dhe shpërblisi më i mirë, ata të cilët mund të dalin për balë të një sprova dhe kynë e ftelashën në të cilën jetojnë e në veçan ti e rinisën në të cilën gjithën këtë gjami dhe të gjithë pesimtarën të cilën gjithën këtë mosh në vendin ku jetojnë. Të nërru vlesët, ne e lusim Allahën e madrëshëm që në forcojnë me besim dhe iman dhe të jemi të pajisur me sabër dhe dërim për balë gjdo sfidë dhe gjdo vështësie të kësaj dënjoje, duke lutë Allahën e madrëshëm që në momenti i fundit daljes për kësaj bote tjetë me besimin, me iman në Allahën e madrëshëm e kulli ka u liha dhe astagfirullahi li wa li kumë.